Hajde, që është po merrëm. Sigur, po siguru. Vetëm e vetëm se ta marrë menja, ka marrë. Ka marrë. Jemi te Gomi Store, te veni ku gjenë gjithçka. Arsyeja pse jena ardhë është se ka shumë produkte që janë në risi për ju e klientët dashur. Hajde shkojnë prej secilës. Për shembull, që e para të parës është shamponi Be Cool, më thoni farës zezë për flok, kush ka probleme me flok, është që kjo. Hajde tash shkojnë edhe të tjerat. Se për shembull, sapuni akne, nga 2 euro në 1 euro gjys. Kush ka probleme me fytyrë, për ju se keni porosit alo, se keni ble alo, e ja këtu, ose porosit e me post, për 1 euro gjys më në merr këtë sapun. Në risi është në Gami Store. Uji i dudave, kush ka probleme orale, pra me gojë sidomos për fëmijë, është produkti i qëllum. Nga 3 euro në 2 euro gjys. Që për shembull, shampon për rritje të flokëve, shampon me bisht kali. Po, këto besoj e kemi që keni ndëgju nga brendi Be Cool. Po mos e leni pa e provu. Edhe kjo, nga 4 euro në 3 euro. Tjetër, ndash besoni ndash mo 500 lloje të barishteve i ka që ky Gomi Store. Kjo është qëra, kjo është veç një pjesë, po shkojnë të pjesa tjetër. Që për shembull, veç që kjo Finoko, që shpeshene, është domethënë për sistem imunitar, që pak e din, është me vitamin C, është dozë tepër e mirë. Po ka, do të thonë, edhe melmesa këto të tjera, që edhe përdoren për çaj, po edhe për ushqime që ju mi kombinu. Pushimet janë afër, njëna është para se me djeg dielli, tjetra është masi që djeg dielli, edhe këto janë lirim. E kjo është thujse kryesore. Nëse dën vajt cilësisë nalt, të fare zezë, tamam që unë me sytë mi e kom pa, që shtypet vet, më thonë tamam bio, pa përzime, pa kogjo, mos e le pa e provu. Për aromat mira, parfume, veni, taman ideal është, do të thonë këtu në Gomi Store. Ndash e gjeni çdo lloj të parfume të Latafa, ndash të Be Coolit, këtë llojet. Këtu je taman të veni, vllazka. Krema, për ju e meshkëve që keni pak si kompleks punën e mjekrës, doni pak një kanë ndodhur thinjat, doni pak ngjyrë, ose për shembull për flok, ki edhe krem edhe shampo gjithçka të këtij lloji disar. E për mu dobësu, mos e ndra që çaj. Ky për më është i mirë. Po vetën është i lëkur, më thonë është çaj i qëllum. Është për hemorroide, çaj tepër i qëllum, mos e le pa e provu. Hurma Ajwa për 4 euro. Më thonë, kjo është e nevojshme çdo herë më konsumu. Arsyeja është se edhe fetarisht është shumë e rekomanduar për shëndetin tuaj. Për orez mos po foli, këto e njëni këtë, do më thonë ushqim i sigur, po siguru. Ju që jeni praktikant të fesë, doni me gjetë të leme, doni me gjetë segjade, po doni edhe dhurata me bo dikuj, janë shumë zgjidhje këtu në Gomi Store. Që për shembull Kuran, segjade plus tespi. Sa ta merr mendja sa kushton te kamarier? Kamarier. Kamerman sa habitas. Sa ta merr mendja që kushton? Lokali i hapur nga ora 8 mëngjes deri në 8 mbrëmje. Ejani dhe vizitojni ku gjoni shumë çka edhe lirë edhe mirë.